Jemi mësuar që gjatë fund viti të shohim rrugët e qytetit të mbi ngarkuara. Me rritjen e fluksit të mjeteve, fund dhjetori shkakton totalisht kaos në qytetin bregdetar. Por, ndonë se festat kanë ditë që ka përfunduar dhe së bashku me të, ja larguar dhe emigrantët që festuan pranë familjeve në Durrës, fundjava është sërish të ngarkuar, veçanërisht në disa prej akseve me fluks qarkullimi si Sheshi Pranvera, i stacioni i trenit, kryqëzimi i spitalit, ai i tregut e të tjerë. E njëta situatë është vërë edhe gjatë ditës së sotme, ku trafiku ka qenë më i ngarkuar që në orët e para të mëngjesit. Disa nga rrugët kryesore të qytetit kanë qenë të mbi ngarkuara në qarkullimin e automjeteve, ndonse uniformat blu kanë shtuar kontrollet e tyre. Rrugë të ngushta, mungesë të dedikuar për parkime, janë këto shkaqet që shkaktojnë trafik në qytetin e Durrësit gjatë fundjavës kur numri i mjeteve shtohet. Mjete që qëndrojnë në trafik për minuta të tëra, buri e makinash që bien, nervozizëm dhe stres, është kjo panorama që shoqëron të shtunën dhe të dielën në qytetin e dytë më të rëndësishëm të vendit.